Dhjetra besimtarë musliman kanë falur namazin e Kurban Bajramit në xhamin e qytetit të Lezhës. Pas faljes së namazit në xhami, besimtarët u shpërndan për të festuar me familje dhe të afërmit e tyre. Myftiu i Lezhës Emirion Bathaj dha mesazhin e tij në këtë ditë të rëndësishme. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit Mëshiruesit, Mëshirbërësit, Gjithfuqishmit. Salavatet tona, përshëndetjet tona qofshin mbi profetin alayhis salam, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Unë si mufti i qarkut Lezhës uroj gjithë besimtarët musliman anë mbanë botës, por në veçanti të Shqipërisë, gëzuar dhe për shumë vjet këtë festë e bekat të Kurban Bajramit. Zoti qoftë gjithmonë pranë jush dhe sjell mërsi dhe begati në familjet tuaja. Zoti ju gëzoft gjithmonë, gëzuar të gjithë shqiptarët.